Artisti konceptual Astrid Ismaili ka përfaqësuar Kosovën në Bienalen e Athinës me një performancë të jashtëzakonshme, me një performancë tepër artistike. Miss Kosova e ka quajtur performancën e tij në kuadër të Creative Wind Limited, e në fakt për më shumë ne kemi të ftuar sot përmet një lidhje Skype dhe unë jap mirëseardhjen, përshëndetje Astrid. Përshëndetje. Astrid, më bërë shumë qefi që flasim, unë fakt të kam ndjekur prej vitesh, më thënë të drejten kam ndjekur veprimtarin tënde, kam ndjekur atë anën tënde artistike të jashtëzakonshme dhe të falenderoj që ke pranuar ftesën. Uroj të jesh mirë, si ndihesh? Ndihem shumë mirë, falim deret për ndjekjen. Astrid, më tregu pak tani, flasi për Bienalen në Greqi, një super performancë, totalisht e konceptuar nga ty, po dua të kuptoj përse ke zgjedhur të dalësh në atë mënyrë. Unë uftova prej Bienalës të Athinës për me marë pjesë me një instalacion, në fakt, që është i instaluar në njërën prej hapsirave që është ende hapën, është një audio instalacion, i cili është bërë në bashkëpunim me Theo Demans dhe Rinë Siumecu, po ashtu ata më ftuan edhe me hap Bienalen me një performancë, me një pjesë për një performancë që e kom bërë më përpara. Do me thonë, Miss Kosova është pjesë e një performancës opereta që e kam kompozuar në vitin e kaluar, edhe kjo performancë, do me thonë, përveç gjërave tjera, kryesisht mirët me temën kreativiteti kur je i limituar. Edhe në këtë performancë, do me thonë, i referencoj tri figura prej të kaluarës, të cilat për të qenë, për të mbjetu, është dashtë me përdor kreativitetin e tyne. Edhe Miss Kosova është njëna prej këtyne figurave, është alter egoja jame Maere. Edhe kjo alter ego pashtu e reprezentant, dhe më thonë, sfidat e Kosovës për me unjoftë ndërkomtarisht si një shtet i pavarur, po gjithashtu edhe sfidat e njerëzve queer dhe gender non-conforming, që nuk pranohen asë brenda, po edhe jashtë vendit. Do më thonë, është i ka, do më thonë, dy sfida që ma japin qatë urgencë për me performu këtë performancë. Ne, tek sa ti po fletë, po shojmë edhe fotot nga performanca jote, për sërisë ka qenë tepër e bukur, komplimenta, dhe besoj komentet që ke marë, kanë qenë po ashtu pozitive, po a ka pasur komente që të kam bezdisur, Astrid? Me të thonë drejton, jo, nuk ka marë komente negative shumë. Nuk ka pas ndo një koment që më ka bezdis, për kundra zi ka pas komente shumë pozitive, sidomos prej njerëzve që të ishin prezent aty. Njona prej pjestarve të publiku të ardhëve tha që ka qenë shumë emocionume që ka pa performancën tem, se një pjesë performancës unë këndoj në anglisht dhe thamë life is really short, so be part of it. I have been so down, I had no reason to stay, but I found a way and I'm gonna stay. And ai personi momentalisht ishte tu për ball me kancer, edhe tha që i ka jap një farë shtytje, edhe mund ka emocionu shumë komentin saj. Fantastike, ke dhenë kurajo mbi gjitha për jetën, ashtu si kur se përmënde. Astrid, fustani ishte i Valdrin Sahitit, apo jo? Po, fustani ka qenë i Valdrin Sahitit. Fakt, kër isha në Kosovë disa muj për para shkova në atelje të aj, edhe i provum disa fustane dhe ma në fund vendosim për këtë, po nuk e kom ditë në cilin moment kom e vesh këtë fustane dhe gjatë turnes tem evropian se kom ullëtu në për shumë vende, deri sa rita në Athinë, kom marë gjithmonë me veti, edhe se cilin herë kur të isha me vesh, të isha jo, e të është në fund në Athinë e vesh, ata më njiva si... A ka një arsye përse në Athinë zjo dhe pikërish këtë fustan, në këtë njyrë, në këtë model, qëfar përfajson?
Se dhe Athena një farë mënyre është pjesë e Balkanit edhe ky glam dress që është shumë i mirë i Valdrinin e reprezentan fakt këtë kulturën balkanike edhe dëshiren për më tokë sa ma glamurës edhe mësë me pas marrë prej dzizave, gurve, diamantave. Absolutisht, skepse. Se këtu ku jetojnë Holland, gjithë shka është ma minimaliste, ma thjeshtë. Astrid, aktualisht ti ku ndodhësh? Unë momentalisht ndodhëm në Holland, tash pas disa performansave që i kisha prej muaj qershor, finally jam tu në shpe dhe tu fokusu në projekte tashme. Unë fakt kam parë që ke bashkëpunuar më shumë artistë shqiptarë pa tjetër, po edhe internacional. Qëfar është ajo që të kërkojnë më shumë artistët? Sepse pa tjetër ti i ke tepër artistike idet, dhe jo gjithmonë Balkani i mirë pret, apo jo? Si arin ti bindesh dhe qëfar sunon ti të kësa bën këtë performancë? Puna janë ka dimenzionet ndryshme, unë si performus, si artist performus, në fakt kam nevoj për me bashkëpunu me shumë njerës të fushave ndryshme, sidomos në pjesën kur punaj me instrumente muzikore që vishën, atëherë kam nevoj me bashkëpunu me inxhinier, të zërit, me inxhinier të audio, bashkëpunoj me fashion designers, me light designers, me kompozitor, me producers. Natyra e punës të emër gjithmonë komuniteti dhe bashkëpunimi. Është interesant kur botra të ndryshme dhe ide të ndryshme vinë bashkë dhe e ndimojnë njëna tjetërën dhe japin njëna tjetërës fuqie dhe i kompletojnë, po edhe në aspektin njerëzor, është mirë me taku njerëz prej fushave të ndryshme dhe me pas bashkëpunim. Absolutisht. Ke hasur vështirësi në Kosovë apo në Shqipëri për tematika që ti ke zjedhur? Për ti kuptuar më shumë njerëzit? Me të thonë drejten, unë në Kosovë nuk kam performu kështu bashkë, do një performantë serioze, cilat i kam punu viteve të fundit prej momentit kër kam shku në Holland për me bo master në Amsterdam. Kështu që nuk e di bashkë në... Se ke ndjerë akoma... Nuk e kom ndjerë akoma, po vitin e kalum e japa një punëtori në galerin 17 në Prishtinë, edhe kom punu me një grup 3 queer, ku ka qenë një workshop 2 ditor, edhe ka qenë një eksperiencë shumë inspiruse, edhe shpresoj edhe për pjesëmarrësit, edhe kom pa që në fakt kësha pas dëshirë që edhe ma shumë e punu në Kosovë dhe në Shqipëri. E kuptoj. Astrid, kur ti kryon një performansë, një fotosesion, një performansë i kjo e Bienales, qëfar ke në mëndje, qëfar fokus i ke dhe qëfar mesajit do të përcjellësh? Ke gjithmonë një tematikë? Gjithmonë më varet prej projektit, po qëka është gjithmonë prezente në punën temë, është trupi njeriut edhe politikat e trupit, edhe mundona që përmes performansave me eksploru potencialin transformus trupave, se unë menojnë që në shoqërit në cilat jetojmë, nuk na japët edhe shumë mundësi për me shpre vetën edhe me eksploru trupin tonë edhe njëni tjetrin edhe hapsinat njëra ma jo konvencionale. Kështu që përmes performansës unë e shosi mundësi që me propozu njëra treja qysh këshim ujtë me kalu kohë bashkë edhe njëra tjera treja qysh këshim ujtë me inspiru njëni tjetën edhe me nda informacione njohuri. Kur dikush shë një performansë që ti ke bërë, shpesher jo të gjithë e kuptojnë, ose nuk e dija e ke qëllim që të gjithë të kuptojnë, por ata që se kuptojnë zakonisht edhe mund të komentojnë pak negativisht. A je në gjëndje ti përgjigjesh apo stepesh që ndronë largë? Unë mendoj që performansat e mija në normalisht që kësha pasër me u kuptu 100%, po gjana kryesore që mundona me përqu, fakt është me i bo njerëzit me ndje diqka. Nëse ata i prek, do me thonë, zani jem dhe
aspekti vizual i punës tem, atëherë s'ki nevoj me kon intelektual për me kuptu se gjuha e muzikës edhe e artit është gjuhë universale që nuk ka nevoj për edukim. Normalisht që është e rëndësishëm edukimi, po në anën tjetër është performancat në fakt janë praktika që edhe në kulturën shqiptare janë të ndërthurëna. Plot ritualet tradicionale të cilat në fakt janë pjesë e jetës tonë, janë një farë kanë do me thonë aspekte të artit performus, do me thonë janë shumë performative, edhe si kulturë janë shumë performative, edhe nuk mendoj që është diçka e re, po normal si medium në art, jo vetëm në Kosovë në Shqipëri, po gjithka tjetër, performansa tash po shihet si një medium ma diçka ma fresh, diçka ma e freskët. Muzeja dhe arti bashkohor po ka nevojë ma shumë për performansa dhe për do me thonë live arte të gjama, live arts, për shkak që na jemi çdo ditë të bombarduam prej imazheve, fotografive, tash secili njeri mundet me bo fotografi, mundet me bo imazhe, në internet, në Facebook, do më thonë, edhe po ka nevoj për diçka që është e gjallë dhe diçka që është që të bëm aty për aty, edhe që është tjetë afër dhe pranë njerëzve mbi të gjitha. Astrid, a ke idhuj? Kush është ai personi që në basë do dojë të bashkëpunoj një ditë? Idhuj nuk kam, kur s'kam pas idhuj, edhe kur kam qenë teenager, gjithmonë jam mundu me pas një idhull, edhe kur më ka pyet dikush a e kin ikon, nashta veç e kom përmend ai emër. Sa për ta përmendur. Sa për ta përmendur, po inspirona shumë, sidomos prej generatës të re të performuzve, cilët edhe jam pjesë, edhe rrethëve në cilat, do më thonë, punoj. Po me këtë do doje të punoje, një emër, më nxirë një emër që e ke ëndër? Me kënd do doja të punoja, o sot. Nuk e di, jam shumë spontan, kështu nuk kam. Një artiste për shumë ndërkombëtare. Shpejt e shpejt, kush të vjen i pari? O zot, nuk e di, po du me thonë. Vetëm një emër. Nuk e di, në falë. E mirë, s'ka problem. Me rëndësi është që ti të jesh i lumtur në atë që ka bënë, edhe të falenderoj shumë Astrid që ishe sot me ne. Ishte një performans shumë e bukur ajo e Athinës dhe shpresojmë shumë që ta përsërisësh, mbase më të ajornuar, të njëjtën, nuk e di, sepse ti e paske drejtimin shumë të ndritur në art. Të falenderoj shumë Astrid. Faleminderit shumë për intervistën, kaloni mirë, shihemi së shpejti. Faleminderit, suksese, mirupafshim. Mirë, ne do të ndalemi këtu dhe ne do të shihemi të hënën në 17:50, kaloni një fundjavë të bukur nga unë, mirupafshim.